Ka Delkicaj është ish banore e shtëpisë më të famshme në Kosovë, e cila është mjaft aktive në rrjetet sociale. Paraqitja e saj në imazhet e fundit kanë gjallur reagime të shumta nga ndjekësit. Ka dhënë veshën në një fustan të zi dhe të hapur, madje shumë të guximshëm pa jelek, ku thekson linjet e saj trupore, duke nxjerrë në pa elegancën dhe besimin që e karakterizon. Me këtë foto, shumë nga fansat e kanë cituar si një thumbim për Lumbar Salihun. Ju rikujtojmë se Kaderi dhe Lumbardi javë më parë dhanë fund romancës së tyre që është zhvilluan brenda shtëpisë së famshme. Lidhja e tyre u duk mjaft e fortë, edhe pse i ndanë rrugët sapo përfundoi spektakli, ato ju rikthyen më njëherë njëri tjetrit duke treguar se dashuria është më e fortë se gjithçka. Por me sa duket, këtë herë ndarja e tyre është përfundimtare.